Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu ves selamü ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve men tabi'ahum bi ihsan ila yevmiddin. Allah'ın madhura falenderojm, vetëm për ti ndihmë dhe falë kërkojm. Ndërsa lavdata dhe bekimet e Allahut qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, mbi shokët dhe të gjitha që ndjekin në rrugën e tyre deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të ndërru nëzër besimtar, për gjatë javëve në radhë kemi tajtuar disa tema që kanë të bëjnë me edukatën e besimtarit dhe me vlera që duhet ajtë pajiset me to. Edhepse kjo tem, pa dyshim, ka shumë më tepër të thuhet në krasim ma që është thënë, unë nga sot dhe të vazhdoj me një temë të re, e cila nuk shkon larg prej asaj që kemi trajtuar, mirë po do të jemi shumë më afër dhe shumë në raport të drejtë për drejtë me librin e Allahut xhalla xhelalu, me Kur'anin. Andaj surat e fundit të Kur'anit, surat e shkurtat të Kur'anit që zakonisht shumica e muslimanëve i mësojnë ose i mësojnë disa prej tyre, janë prej surave që do të filloj sot me lejnë Allah Gjallahu Ala me folë për to dhe me i komentu. Kështu që surja e parë që do të lasë për te dhe do të filloj me folë për kaptinin e parë sot në kuadrë të këti cikli të ri ligjeratash, është surja El Asr. Një kaptin e shkurtër, mirë po shumë domethënëse, shumë përmbajtësore. Allahu Gjallahu Gjallahu i thotë, wal asri, inna l'insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu s-salihati wa tawasaw bil-haqqi wa tawasaw bis-sabr. Allah i manua në këtë kaptin thot betohem në kohën, pasha kohën njerëzit janë në humbje përveç atyre të cilët kanë besuar, kanë bërë vepra të mira, të cilët këshillohen me zveti për atë që është e vërtet dhe e drejt, dhe këshillohen me zveti për durim. Kjo është sure e shkurtër, mi po, është me të vërtet shumë domethënëse. Një nga djetarët e hershëm, Imam Shafiu, nga djetarët e njohër, thotë, njerëzimit do të mjafton të vetëm kjo sure. Do të, nëse nuk do të kishtë e zbrit asë në sure tjetër pas kjo sure, njerëzve do të mjafton të me e kuptu drejt qëfar duhet ata me bu. A që është, të më thonë, e rëndësishme edhe përmbajtësore. Dhe kështu është fjallë Allah të gjellë gjellë hu. Do të tëtë është e shkurëtër, mi për shumë dëmë thënëse. është kuptim plote. E kundër ta e shumë fjallëve tonë asët. Që nështë ta shumë themi në aspekt të fjallëve dhe fjallive, mi për pak në aspekt të përmbajtë dhe kuptimit. Anda njëri i menqër, flet, fjallë të numruar andoshta, mirë po kuptin plote, për mbajtësore. Kështu ishte dhe Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam. Fliste pak, për thonë të shumë. Kjo surët e, në vëzër, është nga surët e fundit e Koranit, do të është surja, pej surët, 12 surët e të fundit, dhe si kur që e përmenda është let me mësu ma dje shumë nga njështë e din përmendës nga se është e shkurëtër. Por së të qoftë unë do të fillojmë e komentimin e kësaj surës në këtë takim sot edhe nëse ka në edhe në takimet të arshme kështu më radhë me kaptinat vijuse dherë në fund të Koranit dherë të kaptina e nas. Në këtë kaptin, kaptinin e kohës Allahu Gjallahu Ala betohet. E në qëfar Allahu po betohet? Allahu po betohet në kohën, wal asr. Edhe pse djetarët e komentimit të Koranit në lidhe me kohën e përmendur këtu në këtë ajet, kanë dhënë disa komentimet e satë nuk janë në kundërshtim njëra me tjetërën, mirë po e plotësojnë njëra tjetërën. Disa kanë thënë se Zoti Gjellewala këtu është betuar në
kohën që e ka kalu Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në tokë. Një kohë e bekume, shumë produktive, një kohë që e ka ndryshuar rrjetin e historisë. Një kohë që njerëzve u ndryshuar rrugën dhe i nxorin nga errësirat e shumta në dritën e shpallës dhe të vërtetës. Prandaj është një nga epokat më të ndryshme të njerëzimit. Është një nga kohërat më produktive të njerëzimit. Dhe përderisa kështu Allahu xhallahu ta betohet në të. E disa kanë thënë se është për qëllim jeta e njeriut në përgjithësi, dhe kjo s'bien dash me të parën. Nga sa ti jeta e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, këtu jeta e gjithëve neve. Betohet Allahu në të, në jetën tonë, në kohën që kemi ne në këtë dunjë. Nga se të vëllazër, çdo njeri që ka ardhur në këtë botë ka ardhur me një kohë të caktuar apo? Çdo kush bën e ka ardhur me një kohë të caktuar. Në ditë caktum, në moment caktum, në muaj caktum, në vit caktum, a kanë ardhur çdo? Kemi me kalu një kohë të caktuar në dunjë. Dikush 20, 30, 40, 50, 60, 70, dikush 90, çështë më radh. Mirë, po megjithatë është kohë. Dhe kena me dalë nga këtë dunjë në një kohë të caktuar. Do të tërë jetë ajo është ndërlidhur fillimi i saj, zhvillimi i saj, rrjedha e saj, fundi i saj janë të ndërlidhur me kohën. Dhe një brenda kësoj kohë veprojmë, jetojmë, angazhohemi, përpjekemi për punë shumë të e kështu më radhëpër. Dhe për njësë është kaq e rëndësishme dhe është vendimtare, koha për neve Allahu xhallahu ta betohet në te. Dhe kur jemi të betimi, duhet të thimi disa regula që kanë të bëjnë me betimin. Fillim e shtë, ndërë lezër, ne si njerëz, ne si krijesa të Allahu xhallahu ta, ne si besimtar, e kemi të ndaluar më u betu në kohën. Ne nuk mundi me thonë pasha kohën ka me ardhë. Mësë bo bënë kohën, po Allahu ka bo bënë kohën. Ja, Allahu xhallahu ta betu na qëfar ajden, nërsa ne, nëse betuhemi, betimi ju në duhet jetë vetëm në emër të Allahut, pasha Zotin. Gjdo betim tjetër është mëkat, në qka do që të betuash? Më u betu njeri për shembull në fëmijët e tij, në prindët e tij, më u betu në çka do qoftë e ndaluar është. E ka ndaluar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Do të thënë, men halafa bi ghayri llahi faqad ashrak. Ai i cili betohet me diç tjetër pas në emër të Zotit ka bërë mëkat të madh. Nga se njeriu kur betohet do me e vërtetuar një fjalë të tij apo ti po thu diçka e dikush s'po zën shumë besë, s'po beson. Ta është ti duesh me e fuqizu pretendimin tënë me diqka e këto është betimi. E në këtë rast, besimtari nuk ka gjëmë matë matë për të se Allah xhallahu ta. Përndaj, duhet më mësu që nëse betohemi, të betohemi në Allah në manuar. Edhe pëse në esenc e kërkuar është që mos të betohemi. Sot njerëzit betohen në gjithë shka, kjo gabim. Mirë, po edhe betohen për gjithë shka dhe kjo është halama gabim më bërë. E përdur në emrin e Zotit xhallahu ta për gjithë shka. Nuk ka nevoj. Duhet njerëzit me komuniku mbi bazën e besueshmërisht një me tjetërin. E kur ka nevoj për gjëra madhore të rëndësishme, me u betu njëri me tjetërin. Andaj betimi nuk është ai që besimtari thotë në përditshmëri, në çdo rast, në çdo hap. Mirë po thotë situata të rëndësishme dhe vendime të mëdha. Kjo është e përket neve besimtarve. Do thot nuk betohemi për çka do qoftë. Mirë, po kur betohemi, betimi jonë është në emër të Allahut mënduar. Ndërsa Allahu i mënduar, pasi që është Zoti i gjithësisë, ai betohet në çka ai don. Ai betohet në krijesën e tij. Dhe kur Allahu xhallahu xhalu betohet te Allahu, këtu duhet të kuptosh analizojmë Kur'an, nëse kimë e qel Kur'anin, sot kimë e qel Kur'anin, do të më qel Kur'anin me lezu. E lezën shqip atje Kur'an ku Allahu betohet, pasha këtë, pasha atë. Qysh dush me kuptu betimin e Allahut? Kur Allahu betohet, qka duhet me kuptu në nga betimi Allahut më nuat? Nga betimi Allahut më nuat, na duhet me kuptu dy sene kryesore të nëzërën. E para është, madhështia dhe madhënimi Allahut xhallahu ta, i cili betohet në krijesat e tij. A i ka drejt më u betu, një nuk i medit, andaj është Zotë. Për këtë a i është Zotë, nga sa a i bënë qëfar a i dënë, dëso ne i mi rabë,
nimi të kufizuar. Gjithashtu aje që e kuptim nga betimi Allahu Gjellë Vala është, do të të rëndësia e asaj që Allahu përbetuat në te. Nëse Allahu nuk betuat në gjithë shka, betuat në aje që ka rëndësit madhe. Prandaj Allahu Gjellë Vala këtu është betuar në kohën. E nga betimi i Allahut në kohën, kuptojmë se koha është shumë e rëndësishme, shumë e vlefshme. Duhet të ruajmë, duhet të shuzim si duhet nga se Allahu Gjellë Vala betohet në te. Në kjo nuk është hera e parë që Allahu betohet në kohën. Allahu Gjellë Vala betohet në kohën në përgjithësi, mirë po betohet edhe në pjesë të kohës. Edhe në pjesë të kohës. O lejli i dhe jëgësha. Allahu dhe të pasha natën, kur mbulan. Nata është pjesë të kohës. Apo? O nëhari i dhe të gjella. Betohet në ditën kur shfaqet. Kur zbardhët. O duha. Allahu betohet në paraditën. Këtë në këtë pjesë të kohës. Për me të rëgu se, gjdo pjesë e kohës, nata e saj, dita e saj, paradita e saj, pasdita e saj, e të rështë e rëndësishme. Andaj Allahu Gjallahu Ala për këtë betohet në te. Andaj kur Allahu betohet në diqë, ne kuptojmë rëndësin e asaj që Allahu po betohet me te. Dhe shto kësaj edhe një të tretën, nga betimi i Allahu Gjallahu Ala ne kuptojmë madhrin e Allahu të para, sa aj betohet në qka dënë në ju. E dyta, rëndësin e asaj që Allahu po betohet me te dhe rëndësin e madhe të asaj që Allahu po betohet për te. Po betohet për te. Për shembull, në kaptinin e shems, kaptinin e diellit, Allahu betohet 11 betime, wa shemsi wa duhaha, wa al-qamari idha talaha, e me radhë, Allahu thot, wa shemsi wa duhaha, pasha djelin dhe kuraj fartë rëzën në paraditin e vetë. O lë kameri i dha të laha dhe Allah betohet në hanën e cila e pason djelin, vje pas ti. E kështu më radhë betohet me 11 betime. Për çka? Për çka për betohet Allah Gjallahu Ala? Allah o thotë, kad efleha men zekaha wa kad khabe men dësaha. Ka shpëtu, po ju betohem në gjitha këto kriesa. Po ju betojmë me të gjitha këto betime, se ka shpëtu ajë njëri që e ka pastru vetën, e ka humbë dhe ka lehtit ajë që nuk e ka pastru vetën. Në rëndësia e pastrimit e shpirtit, pastrimit e zemrës, andaj ti e kuptën sa është më rëndësi me u pastru njëri nga vesë të këqia, nga smundit e ndryshme që e ka plenë zemrën, si kurse është zilia, uretja, mlefi, mendimi i keqë, e kështu më rëndë nga smullë e brendshme, lakmia, pangopsia. Allahu betohet 11 betime se sa është më rëndësi me u pasu nga gjitha këtu. Dhe ne e kuptojmë atëre, këtë vërtet që Allahu për nga përmene e kuptojmë shumë sërëzisht. Për neve, gjdo fjallë që Allahu ka thënë, duhet me kuptu sërëzisht. Gjithë shka që ka Allahu thëtë, kuptojë drejtë. Sërëzisht, nga si këj libër në karmë u talë, këj libër në karmë me bëhajgarë me neve. Karmë atë rëgu, realitete që duhet mi kuptu seriozisht. Mirë, për nësë Allah shtë kësaj betohet për të realitete, e atër duhet halama seriozisht mi kuptu të gjera. Prandaj, kur Allah betohet, dhe këtu Allah betohet, wal asri, pasha kohën, na duhet me kuptu rëndësin e kohës dhe rëndësin e asaj që Allah për te për betohet. Për çka Allah për betohet? Çka për dojnë Allah më nga të regu pas betimit? E kjo është tetë rëndësime që do të vazhdojmë, insha Allah me spjegu, po pasë të përfundojmë edhe pak tretimin e kohës. Të ndrullat, vëllazër, koha është begatia me madhe që e ka njëri. Gjitha mirësi dhe begati që ti i gëzan, i ke fitu për mes kohës. Apo? Në njëri për shemë që ka dije, ka rrit dije, për mes kujt i ka fitu këtë dije, për mes kohës. Mësë me pas kohë me ledzu, a kështë pas mësi me ku një dishëm? Jo. Një njëri i cili për shemë, ka ndo një pasoni caktume, qështë e ka fitu? Me kohë, ka pas kohë më marrë me këtë qështë, ja dhe është marrë. Mësë me pas kohë, s'kështë pas mësi me arritë. Dhe gjdo arritë e tjetër në dunja që kemi, qëfarë do kohë fëta ja? Allahu Gjellewala ka mundësuar që të fitot për mes kohës. Fatketësia të njëri është se,
më shumë i vlerëson gjëra që i ka arrit për mes kohës, se vetë kohën që është shkaktari gjithë arritjeve të ti. Andaj, sot gjim njerë që, ose në mos të madhe, është sprovë për neve kjo. Është me të vërtet diqka që në shqetësan, humbja kohës. Humbja kohës. Pa ndonjë dobi, pa ndonjë rezultat, pa produktivitet, me që nështë gjenerata e ri, të rinjët. Kohë të gjatë kalojnë në ndeja, para kompjuterave, po ju duke le dzuhe fitu, po duke shetit në përfaqe ndryshme, në për në rjetët sociale, duke komuniku gjërat të panevajshme, në shetitje, në arktime, në filme ndryshme që s'kan asë një përfitim, shkën koha. Dhe është që arritja në këtë fazë të rëndësishme tjetës është minimale. Jo sa duhet, jo e kërkuar. Një djetarë thënë të, nëse është një njëri që i kanë zirë 100 euro dhe po i djegë, që ka kështë me thonë njërës për tapëtën? Ajo normal, që shpi djegë parët. Pëspi jepë këtu, pëspi e zonë këtu, po njërësit e kuptojnë si njëri, jo normal, ajo që i nëzirë 100 euro me i djegë. Mi pa ajo që i djegë 100 minuta, pa lidhje, kur kushtë të do diqka, qka jetë u bëpëtën? Pse ka devalu, fatkecishtë. Nuk kemi një lloj kaosi në renditjen e mirësive dhe negative apo. Për këtë arsye të vëllazër afroni sa të kemi mundësi se sa të kemi mundësi gjerni ka pak safa sot muni. E di që prap do të ketë, po mendoj nevojë që dikush më mbet jashtë, po sot keni mundësi afroni dhe lironi vendet për tjerë, Allahu e shpëlbej. Sot keni mundësi apo. Plotësoni ka pak safa kudo që keni mundësi. Andaj të vëllazër të mundë, si problem të ne egziston kush? Shuzimi i kohës. Dallimi mes begatisë së kohës dhe begative të tjera është shumë i madhë. Njën nga këto dallime është se për mes kohës i fiton të gjitha, ndërsa për mes të gjithave së në fiton kohën. Në njëri cili për shumë të në lëzër ka bu vjetë, ka bu 60-70 vjetë, sa pare duhet mi dhonë mu këthy në 20 vjetë, me bletë do ku? A kështë pasë mundësi? Jo, Allah. Shka duhet me dhonë, ajpër? Kur gjë? Krajt me dhonë s'kthejet, ajpër, ka marë fundë, ajpër. Mirë, po nëse i ka ikë në një fitimit sa këtu, a ka mund një fitim, ka mund me fitu kër i ka pasë 30 vjetë, se ka fitu? A ka mundësi me fitu kër i bon 60? Ka mundësi. I vjen shansa prap, fitu ma ndërsa dhe ma shumë se që i kishë me fitu në atë kopë. Edhe dije, edhe gjithë që ka kështu. Pëndaj, me kohë bëhen të tjerat, dërsa me të tjerat nuk bëhet koha. Gjithashtu të, dhe vëllëzër, gjitha humbje në sferat e tjera të mirësive është e riparushme. Kompenzohet përveç humbjes së kohës, është e pa kompenzueshme, pa riparushme. Koha shkuar nuk kthehet. Prandaj të ndërlozë çfarë tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Fa ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal-faragh. Tha Muhammed s.a.s. dy begati janë që shumë prej njerëzve lirë i japin. Lirë, falë. Në më nuk i shfridzojnë me fitu shumë. Ju shkën lirë, në punë tjeshtë a i shkujnë këto. Sa të më të dyja? Tha shëndeti dhe koha e lirë. Të po një i kurë smurët, më pak këtu i shneta, më konë pak i fort, i kësha, e po. Edhe koha e lirë më pak këtu i tash, në zonjëm, kësha një farë vakët i kohë, që kja është? Për shka ka shku ajo? Dikujt i ka shku mirë, isha Allah, alhamdulillah. Po duhet halama mirë. Andaj njerëzit gabojnë. Për këtë arsye ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ditën e gjykimit, nuk ka mundësi me lëviz këmba njerët nga pozicioni i logaridhënjes, deri sa mos të japë përgjigjet e kallahu për katër gjëra. Çdo kush më ka mupit për të katër gjëra. Nuk ka mundësi të lëvizit nga pozicioni i llogaridhënjes
e që në këtë pozicion të gjithë këna me unalë. Allahu thotë, vëkifuhum, innehum mes'ulun. Ndalni, nga se këta do t'japin logari. Gjdo kush ka me undalë në pozicion caktum të ka Allahu gjallora, para ti me dhonë logari, gjdo kush. Dhe nuk ka mundësi me levis këmbe as kujt për njerëzve, nga këtë pozicion i logari dhe njës, deri sa nuk të jep përgjigjen katër pyetje. Cilat janë ato pyetje që na duhet mi ditë ato pyetje? Me përgatit për të përgjigje. Kur Allahu të pyet çka kemi i thonë? Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam do të pyetet për jetën ku e ka kalu. Ta komi ja pyetën çka ke bërë me të? Çfarë bën me këtë jetë? Ai ka kryer obligimin ndaj Zotit. Rolin që ta kom dhënë dunja, a e ke razu këtë rol? A e ku një hajrit? A ke londi që ka mas vetin kuptim që njerës përfitojnë dobi e kështu më rrët? Jeta. E dyta, do të pyte për një pjesë tjetës, njërë të veçantë. O anë shëbabi i fi ma e bla. Ka më pyte për rininë e ti ku e ka kaluam. Kasi kjo është faza e rëndësishme të rëzërë. Faza e rëndësishme, këto është energjia, këto është elani, këto është produktiviteti. Duhet me shvizu maksimalisht. Duhet me shvizu maksimalisht. Për dije, për angazhim, për pun, për arritje, produktivitet, suksese, gjitha nga se është faza më produktive e jetës. Për ne komu pinjen për këtëm. Ka më upyt për pasunin. Qatë së e ka? Qatë së ka? Pak, shumë, qatë së ka? Pasunin, që e që ka pas? 5 euro, 10 euro, 1.000, 100.000, sa do që ti ka? E qka ka më upyt për këtë pasunin? Ka më upyt si e ke fitu edhe ku e ke hargju. Ska me lëviz. Nuk ka me lëviz për dhëmë përgjit e ka Allah gjallore. Allah në mundësu me fitu halal edhe me hargju halal. Dikush e fiton halal me njerëz, po fatkeqësisht e harxhon haram apo. Tan ditën e shet gratin të punuat, të punuat, të punuat, natën shkon në basurë i harxhon apo. Subhanallahu. Njerëza aty në dy tiketa shkoi apo. Pse kështu spono? Pse kështu fatkeqësisht? Pse kështu? Vlerësoje njerëzën tonë. Vlerësoje mundin tan. Nuk ka vlerë ato mbeturina me çuparat apo. Allah ato basurin mbeturina apo. Ato se kanë venin kënë pas në bërlëg. Gësë ato shkatrojnë shështin. Ato shkatrojnë njerëzimin. Ato shkatrojnë të ardhmen, rinin. Kur farë përfitimi për isaj në kohë? Absolutisht. Për e se humbjeve, armicive, urejtje mes njerëzve, e kështu më radhëm. Dhe e ka fitua në gratin, për keme njerëz e ka fitu, ka punu. Mirë, po ku e ka që? Në bastore. Ose e ndikush, jo, në hujë, s'ka në bastore. E kush kanë ti? Nga të basore që të japëtëm. Në i gotë me, asë që zduhet me e pi, apëtën, që aty ja e ka përsen, apëtën, se ati si luet basore, po i pijet ati, apëtën. Ba edhe kjo që ashtu të është, apëtën, njëjtë. Në kome të pitë, ku e ke fitu, edhe ku e ke? Ku e ke hargju, apëtën. Dikush e ka fitu, haram. Së është njërë se ati, apëtën. Ta një këqyr me që përla vetën, të lënë ka pak e shë Dhe njerës i fitojnë për shambull, i fitojnë 100 mjera haram i fitojnë. Ta një shkon 1 mjera, një dhe të kjesë e fukarave ja u qanë, që në për një më jepën. Ta Allah o skrymë punë kjo Allah. Nuk mush mu shpërla me dhe të kjesë e fukarave që ja jepë, e ke fitu këtë haram apën. Tu nuk shpërla është. Mas me në ndikur së që jo Allah. Jo jepën. Ndihmtari vërtet, bujari vërtet është ai cili e fitojnë me njerës dvetën, taman e ti është. Me hak ti e fitan, e tani i mushkjes të i mëndikujt, e që ti, tamam, Allah është përlenat. Edhe këmë e të pyjtë, ku e ke fitu edhe ku e ke? Ku e ke shpenzua? Edhe e katërta, dijen që e ke pasë, qëfar ke bu me ta për? Dijen, a e ke di që qësut me apo po, që a bu ne me që a dije? A e ke di që duhet me lënë këtë punë, po e këmë ditë vëlla, e pëse se reshe? A? A e ke di që duhet me bu këtë punë, mi falë 5 vakët, e kumë ditë, e përse si falë që? A e ke di që duhet, e ke di, e po përse se bëjshë? Dijen atë. Këtu e në 4 gjera që kanë më upytë në bëjtë. Gjitha këto të në nëzë kanë bëjnë pjesë me qëka? Me kohën apë. Dhe në betohën këtë kohë.
që është punë shumë e rëndësishme. Për këtë arsye të vëllazër, ne duhet të kuptojmë seriozisht betimin e Allahut xhallahu ala. Wal asr, pasha kohën, gazet është më rëndësia për. Dhe për fund duhet të përmbyll se ka kohezonet me një thënie që ka thënë një dietar i madh e që i shërben këtij trajtimi që e bënëm deri më tani për kohën. Na veç për kohën kena folur sot. Halas kena tregu e për çka Allah po betohet. E për këtë do të flasim në takimin e ardhshëm inshallah. Po më kuptuar rëndësinë e kësaj kohe që Allah po për të përbetohet. Wal asr. Çfarë tha Hasan al-Basri rahimullah nga dietarët e mëdhej? Tha: "Ya ibn Adam, inma anta ayyam. Kullama dhahaba yawm dhahaba ba'du." O biri Ademit, ti nuk je tjetër përveç se ditë dunjas. Sa shkon një ditë, shkon një pjesë jotja. Apo, në çdo ditë që përkalim dunjo, a jemi më afër jetës apo më afër vdekjes? Më afër vdekjes. Çdo ditë që përkalon, merr diçka prej teje dhe shkon. Merr diçka prej teje dhe shkon. Atë që ka marr s'kthehet më kurr. Prandaj kujdesu, kujdesu se si po ndot ajo pjesë prej teje. Apo, çka po merr prej teje ajo pjesë që po ndot, ajo pjesë e pakthyeshme në dunjo? E cila ka më u këthy nesër ditë në takimit me Allahun, me dalë para teje dhe me dhënë logari gjellë para Allahut e bare këtala për. Po, andaj në dalë për njëve për të në taku prapë ditë në takimit me Zotin Gjellë Gjellë Gjellë. Kjo është jeta jenë, kjo është kuha. Andaj jeta është më rëndësi, jeta është begatia me madhe që Allahun e ka dhënë. Pra ndaj nga mëkatët më të mëdha, nga mëkatët më të mëdha është vedrasja. Nëse njëri e fik padrejtësisht një begati që Allah ja ka dhonë, nuk e vlerëson si duhet, nuk ka sprovë, nuk ka fatkeci që për te javlin njëri me dalë për kësaj botës, s'ka. Gjitha kanë zgjidhje, te i kalonë, kanë mundësi me ushëru plakët e në lëllëshme, nëse njëri e ndjek rrugë në durë dhe ka sabër, e pa jo, pak të lashe, një dashni e kalonë atje fatkecisht edhe, dashun e litarin ose muhu dhe ose Allah në rujtë. Andaj Allahu betohet në kohën për të tregu vlerën e kohës dhe vlerën e jetës, po krahas vlerës së kohës dhe jetës për të tregu përgjegjësinë që kemi për kohën dhe përgjegjësinë që kemi për jetën. Ky është betimi e për çka thua Allahu betohet. Tër ky betim kaq më rëndësi, gjithë ky muhabet për çka do të vazhdojmë inshallah në takimin e ardhshëm për të kuptuar se për çka Allahu na është betuar dhe çfarë kuptime tjera kjo sure madhështore përmban në veten e saj. Allahu na dhash bereqet në kohën tonë. Allahu na bëf që të kemi jetë produktive, dobishme, që me të vërtet të pasurohemi në aspekt të vlerave dhe punëve të mira të kontributit për mes jetës dhe për mes kohës që Allahu na e ka dhënë. Dhe kur dalim për Allahu të kemi qëfar të prezentojme dhe paraqesim nga arritjet dhe nga suksese që kemi vituar në jetën e kësaj bote. Allahu shpe përmendën, me kaq për do fund e ju prap po i them kërkesa është sot keni mundësi 6 safat, 5 safat dhe përgatituni për me dëgjuar ezanin pastaj për me fal namazin. Sallallahu ala Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi sallam taslimen katheeran.